Gjykata në Shkup hodhi poshtit pa baza akuzat në çështjen e përgjimeve kundër kryeministrit Nikola Gruevski, ish-ministres së rendit Gordana Jankulovska dhe ish-shefit të shërbimit sekret Sasho Mijalkov, duke argumentuar se ato ishin mbledhur në mënyrë jo ligjore. Partia Social-Demokrate e opozitës që kishte ngritur akuzat, tha se do të apeloj vendimin dhe foli për trysni politike ndaj gjykatës. Nga Shkupi njofton korespondenti ynë Isak Ramadani. Vendimi i gjykatës themelore të Shkupit për hedhjen poshtë të akuzave të opozitës maqedonase kundër kryeministrit Nikola Gruevski mbi skandalin e përgjimeve ka nxitur reagimet e opozitës por dhe të shoqërisë civile në Maqedoni. Gjykata themelore Shkupi 1 i vlerëson si jo ligjore dëshmitë e lidhjes social-demokrate dhe për këtë arsye sipas një komunikati të gjykatës çështja nuk mund të hetohet. Opozita maqedonase ka reaguar duke e quajtur vendimin politik dhe të marrë në trysninë e kryeministrit Gruevski. Lidhja social-demokrate tha se vendimi i gjykatës është skandaloz. Sudot nema pravo da postapova poveranjeto na Nikola Gruevski. Oliver Spasovski, sekretari i përgjithshëm i partisë, u tha mjeteve të informimit se vendimi është jo ligjor. Gjykata nuk ka të drejtë të veprojë sipas kërkesave të kryeministrit Nikola Gruevski dhe të dyshuarve të tjerë për tërheqjen e dëshmive në këtë fazë, tha ai. Lidhja social-demokrate pret nga një shkallë më e lartë gjyqësore që të apeloj vendimin e shkallës së parë. Zoti Spasovski tha se Nikola Gruevski me këtë tregon synimin për shkeljen e marveshjes politike të dyqershorit dhe të 15 korikut. Por ndërkohë lidhja social-demokrate është e vendosur që me doje mos të zgjidhet prokurori i posaçëm i cili duhet të merret me skandalin e përgjimeve. Gruevski Nikola Gruevski nuk do të mund të ikë drejtësisë, tha sekretari i partisë më të madhe opozitare. Lidhja social-demokrate pretendon të ketë disa mijë regjistrime të bisedave të përgjuara telefonike nga shërbimi sekret i vendit të zyrtarëve të lartë shtetërore e politik, personaliteteve të tjera të jetës publike, biznesmenve dhe gazetarve. Një pjesë të këtyre bisedave opozita i ka publikuar. Në to dëgjohen bisedat të zyrtarve shtetëror që përpiqen të manipulojnë proceset zgjedhore, të ushtrojnë trysnin ndaj medias dhe duke folur për çështje që konsiderohen si korruptive. Prokurori i posaçëm duhet të zgjidhet deri më 15 shtator. Në të kundërt, opozita maqedonase kërcënon se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme të planifikuara për në prillin e vitit që vjen dhe se do të vazhdojë me publikimin e skandalit të përgjimeve. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.